spaku të BKH-s, po na del ai icebergu që e kanë paralajmëruar më parë gazetarë italianë të tjerë në emisionet investigative. Unë uroj që të jetë kështu siç thot Banka e Shqipërisë, por faktet flasin krejt ndryshe. Vetëm në tremujorin e parë të këtij viti, e thot përsëri Banka e Shqipërisë dhe Instati, banesat, meqense përmendëm banesat, kanë një 35% rënje në shitje. Dhe kjo është një element shumë i rëndësishëm që na tregon, por duhet shohim se çfarë do ndodhi deri në fund të vitit, meqense spaku, BKH-ja, institucionet e drejtësisë në bashkëpunim me shërbimet e partnere në Europë dhe në botë, kanë goditur grupe shumë të rëndësishme kriminale. Atëherë ne do shohim se si do shkojë kjo punë, por përsëri un kam frikë sepse ekonomia shqiptare do ketë probleme shumë të mëdha. Dhe çfarë është kjo gjithë kjo, sepse Banka e Shqipërisë vitin që shkoi ka bler mi 100 milion euro në tregun e valutës. Cila është arsyeja? Për të frenuar rënien. Për të frenuar rënien. Cila ka humbur mbi 60% vlerës saj që pra, për të frenuar rënien ose forcimin e lekut. Por çfarë ndodh? Ndodh që për shembull brenda një viti, pra tremujori i vitit 2025 me tremujorin e vitit 2026 në industrinë fason ka një rënje prej 40%. Po, është goditur shumë sepse është forcuar shumë leku dhe është dobësuar euro. Janë goditur remitancat e gjitha. Ne e dim, ne e shohim vetë që po të kesh 100 euro, po të i thyesh në një zyrë këmbimi, po thuj se s'ke asnjë gjë. Dhe gjithë kjo është pse është qeveria e pashqetësuar në lidhje me këtë, ndoshta për shkak të uljes fiktive të borxhit, nivelit të tij, disiplinimit më të madh fiskal, cilat janë arsyet që bën të pandijshme ndaj rritjes kostos së jetesës në Shqipëri, e cila është bërë në Tiranë apo në zonën e Rivierës gati me Monte Carlo, pra ishin 5 kryeqytetet më të shtrenjta në Europë. Po sepse opinioni im është sepse vetë qeveria është në këtë histori. Dhe dje kur dolen ato fotot e Arubës, e takimit të Arubës, në mediat shqiptare dolen edhe shumë emra të cilët janë personazhe shumë të rëndësishme të qeverisë shqiptare. Dhe kjo është, shiko, ne nuk duhet të hamendsojmë, ne duhet të marrim shembuj konkret në botë. Dhe ke shembuj konkret kudo në botë. Kolumbia, deri në goditjen e klaneve më të forta kolumbiane të drogës, Medellin, Cali e gjitha me radhë, ishte në një situatë të tillë. Pra ishte në një situatë të tillë ku ne shikonim një kosto të jashtëzakonshme jetese, shumë të lartë jetese, por në fakt qytetarët përfitonin shumë pak nga të ardhurat që vinin nga ato industri, po e quaj, të cilat janë industri sigurisht paligjshme, por që në Kolumbi në atë kohë ishin me shumë emër, dhe ne nuk duhet të shkojmë pra nuk kemi pse provojmë ne gjërat të parët. Ne duhet të shohim, marrim eksperiencat e vendeve tjera. Dhe ky rast është pak a shumë i njëjtë me rastin e Shqipërisë.